Historiani turk i cili shau dhe ofendoi figurën e Gjergj Kastrioti Skënderbeut, duhet të shpallet person non grata dhe t'i ndalohet hyrja në vendin ton. Ky ka qenë reagimi historianëve të qytetit e Lezhës Pal Trashe dhe Paulin Zefi. Ata shprehen se një deklaratë e tillë që baltos figurën e heroit ton kombëtar është e papranueshme. Ndaj sipas tyre për një ngjarje të tillë duhet reflektimi i të gjithë shoqërisë. Kjo deklaratë duhet të kthehet mbrapsht. Ky njeri është i papërgjeshëm, ky njeri duhet të shpallet ngratën nga qeveria shqiptare. Dhe qytetërisht ky është në vazhdim e asaj plakatit e sultanit Sulejmanit, sepse duan e bën Lezhën sultan. Mahmud Dervish, por Lezhë është Lezhë, është Lis, është krishterë europiane, dhe kur nuk do arrinë të njerëz sa do të marrin lek për të shkatëruar Lezhën dhe Shqipërinë dhe Europën, kur nuk do arrinë të bëjnë ta marrin te është e turshme, papranueshme, mund të them edhe i pa imagjinuar, ndonjë diçka e tillë, pra ka kaluar çdo kufi imagjinatet. Vjen një historian, po e them historian pseudo historian turk, i cili merr guximin se të vijë dhe të baltos me figurën e Gjergj Kastriotit, pavarësisht se ai nuk është anasi lloj ndikimi, nuk mund ndryshoj qendrimin tonë lidhur me figurën e Gjergj Kastriotit, por një ngjarje e tillë ka qenë turshme, do ta bëj gjithëve të reflektojmë, është totalisht e papranueshme. E vlerësoj qendrimin e bashkisë Lirës la kombatin e qendrim zyrtar të drejtë dhe të denjë, por në njëjtën kohë po pres nga ambasadat turke të mbajnë qendrim zyrtar përderisa personi në fjalë financohet nga një organizatë zyrtare turke, pra nga vetë shteti turk, një person i cili merr guximin të vijë dhe të baltos mbi heroin ton kombëtar me patrupsinë më të madhe, një njerëz totalisht i pacip, mund të them. Individi në fjalë jo vetëm shpallet persona ngrata në Republikën e Shqipërisë, por në gjithë hapësirën shqiptare duhet ndalohet hyrja për sa i përket Republikës së Shqipërisë, në bazë kushtetutës dhe thirrjes së figurave kombëtare të kombit ton. Ngjarjen në fjalë dënoi ashpër një ditë më parë dhe kryebashkiaku i Lezhës Fran Frokaj, si dhe myftinia e qytetit, ndërsa videoja në fjalë është hequr një ditë më parë nga YouTube. Në ditët në vijim është bërë ditur se do të organizohet dhe një protestë në qytetin e Lezhës kundër historianit turk, e cili e quajti Gjergj Kastrioti Skënderbeun terrorist dhe tradhtar.